Over us. Sorry. Yo, ich bin deine Live in Gusht. Ich bin live in Tischen, wo ich bin. Ich habe ein Konzert in Alpha. In Duty. Mir bin ich bin live in Duty, ich bin live in Duty. Ich bin live in Duty. Dita par do jetë me DJ, shqiptar dhe internacional. Dita 2 do jetë me këngëtarët tonë më të mirë që kemi, shqiptar. Dita 3 jemi në bisedime si për gati mbyllje për një super rapper, old school, cili lajmin dhe bëjmë emër dhe bëjmë titur pak më vonë. Do një datën, data Alpha 2, do jetë me 4, 5 edhe 6 gusht. 4, 5 edhe 6 gusht. Nuk kam nevoj për me i tërgu se qëfar të ndodhit, sepse ju e pat vitin e fundit, si shkoj gjithçka. Këtë herë duhet me ndru sheshin për shkak pritshmëritë që kemi, sepse në tashmë e dim se sa se çfarë do bëhet për shkak vitit kaluam. Hajdut. Hajdut. Yes. Hajdut. Edhe jemi mos harrojmë me datë 4, 5 dhe 6 gusht Alpha 2-shi. This one's going to be a madness, trust me. Papa, excuse me. S'ka nevojë. S'ka nevojë për më shumë fjalë. Kjo është Altini, kjo është show in Sanzor një kong, edhe kjo do jetë ka Alpha 2. Peace. Pasaroni, 4, 5, 6 gusht, jo, Alpha 2. Yes.